Opozita edhe sot vazhdoi me skenarin e njëjt, duke bllokuar mbajtjen e seancës me gaz lotësielës. Fillimisht gazi lotësielës është hedhur në hollin e kuvendit. Me të filluar seanca, sërish deputetet e opozites dolën tek foltorja kryeparlamentarit Kadri Veseli. Ndërkohë deputetja AK-s Donika Kadaj Bujupi hodhi gazin lotësielës. Pas kësaj, kryetari kuvendit Kadri Veseli ndërpreu seancën e kuvendit, duke caktuar një orë pauzë. Opozita në pauzë sërish shprehu qëndrimin e saj se nuk do të lejojnë që të mbahen seancat e kuvendit, pa u bërë tërheqja e marrëveshjes me Serbinë për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, dhe marrëveshja për demarkacionin me Malin e Zi. Do të vazhdojmë protestën tonë në mënyrë që ta pamundsojmë jetësimin e zajednicës dhe marrëveshjes për demarkacionin, dhe natyrisht që protesta jonë nuk do tjetë e kufizuar vetëm në salën e kuvendit, po do tjetë protest edhe në për rrugë dhe sheshet e Prishtinës, po aktualisht jemi duke zhvilluar protestën në salën e kuvendit. Përsëritëm kërkeshën që është e një orë ma që ma shmëllëthirë seanca ma pa u tërhekë marrëveshje, do të pa reflektu qeveria. Në rrasht që qeveria reflektan, vazhdoj me seanca, vazhdoj me normalitet, pa në rrasht anullohen të marrëveshje. Në kodë edhe do të vazhdoj me mbajtë këtë pozicion. Ndërsa partitë në pushtet e vlerësuan këtë veprim të opozites si tentim të radhës për të ardhur në pushtet me dhunë. Nëse vetë ne përdorim dhunë në institucionet që kanë dalë nga një luftë 100 vjeçare, nga sakrificat mëdha të brezave e njerëzve dhuramë për këtë liri, unë besoj se duhet me pas vetdije se cili individ, aq më shumë deputetët, që mos bartin mjetet të tilla. Çështja e sigurimit apo e kontrollit është që ka qenë vullnet të mos krijojmë situata eskaluesi. Tentojmë të jemi gjaktos sepse këtu jemi përfaqësu popullin, jo me përfaqësu natët. A jeni ende që të merret vendim që të largohen ata që po e dhunojnë sigurisht? Ato janë rregulla të cilat i vendos, janë të vendosura shkruar në kuvend, nuk është zgjedhje e kryetarit, është obligim e kryetarit dhe kryesisë kuvendit me respektu rregullore. Nuk e di se çfarë do të ndodhë, s'kam çka më kërkuar. Unë jam njëri prej deputetëve, do të jem seancë. Nuk ka siguri, çu që mund të fus edhe ndonjë bombë dhe jeta e deputetëve është seriozisht e rrezikuar. Nuk është vetëm jeta e deputetëve, por mendoj që kjo është rënje e shtetit, është rënje e demokracisë. Jashtë rrethojave të kuvendit mbështetës të partive opozitare, protestonin në mbështetjet e veprimeve të opozitës.